Mirësori kthyet në program, jemi live si çdo ditë në radio në televizion, tani është momenti që të shihni edhe një herë titujt e gazetave. E nisim, e islim edhe njerë. Po, shkojmë edhe njerë tek titujt, në mënyrë shkurtuar tani. Gazeta Shqip shkruan reformë apo zgjedhje, Partia Demokratike të dyja. Partia Socialiste përsërit kërcënimin e Majkos, i ofron opozitës dy opsione për të zgjedhur ose reformën e drejtësi ose zgjedhjet parakoshme. Debatet në parlament, lezoni në brendësi, në faqet 2 dhe 3, shkrimi kryesor të gazetës Shqip në këtë premte. Shkojmë tek Gazeta Panorama. Zbardhet relacioni borxhi për pensionet ushtarakët që përfitojnë. Ligji i amnistisë nuk u vend, 10 kategoritë të ushtarakëve që përfitojnë nga 25.000 deri në 400.000 lek. Loja me 4 ndryshimet që nga 2009. Në faqin 7 lexoni gjithësisht tek Panorama. I hedhim një sy tani gazetës Sot. Partia Socialiste zyrtarizon qendrimin për zgjedhjet parakoshme, Taulant Balla zbardh planin B të Ramës. Zalushnja paralajmëron socialistët mos kërkoni zgjedhje se do i luteni sërish Lëvizjes socialiste për integrim në faqet 2 dhe 3. Shkrim te Gazeta Shqiptare, gjoba e Strasburgut 10.7 milion euro për 6 pronar, gjykata ndërkombëtare 3 muaj kohë Shqipëris për të bërë pagesat. Qeveria u mbet gjyqin, publikohet vendimi original Rista kundër Shqipëris, kompensojnë gjithsej 57 përfituese trashëgimtar, penalizime po nuk u zbatuan në fat. Në faqen 6 e gjeni të plot, kështu shkruan te Gazeta Shqiptare në faqen e saj të parë, kalojmë tek shqiptarja.com e cila flet për ushtarakët, për pensionet e tyre. Ja sa do të jenë pas faljes së debive. Zbardhet relacioni qeverisë do të lihen në fuqi shumat e përfituara pas rillogaritjes. Tabela mbi 200.000 lek përfitojnë 1870 persona në faqen 10 tek shqiptarja.com. Shekulli shkruan pronarët fitojnë në Strasburg, gjykata europiane për të drejtat e njeriut dënon përsëri shtetin shqiptar, çështja Rista kundër Shqipërisë 10.7 milion euro për 40 pronar, kreu i AKKP-s Sunil Laqato komenton vendimin dhe sjellon pse ligji në fuqi nuk cënohet në faqet 4 dhe 5. Mapo ndërkaj që ka në faqen e saj të parë këtë shkrim që të shohim tani. Lirimi Konjarit zhgënjo Francën, zbardhet letra për Ramën e Nishanin, ambasada franceze letër presidentit dhe kryeministrit. Lexoni të plot në faqen 3 të detajuar në brendësi. Tema: Basha përplaset me Berishën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, mendimet ndryshme për reformën dhe zgjedhjet në faqet 4 dhe 5. Kalojmë tek Telegraf, qeveria burg kush nuk deklaron gomerët, familjet që kanë bolier, tigan, pula, biçiklet, lepuj, televizor, gomar dhe derra, hiqen nga lista e ndihmës ekonomike. Ja lista e plotë e rendive që përjashtojnë 60.000 familjar nga përfitimi ndihmës dhe burgosja e atyre që i fshehin gjatë kontrollit. Në 2017-ën zhduket ndihma sociale. Zoni për të interesuarit në faqen 8, ndërkohë që do t'jedhemi i vështrimit e gazetës Kuajone, se shkruan drejt zgjedhjeve. Me këtë pyetje ja faqen e saj të parë kjo përditshme, jemi duke parë në ekran faqen e parë të Kuajone. Kalim tek Zëri në Kosovë, Rizvan Olli, bashkëpunëtori i Lavdrim Muaxherit, gazeta Zëri mëson për rrjetin e të dyshuarve kosovar që financonin shtetin islamik. Fatos Rizvan Olli, arrestuar disa ditë më parë nga policia, kishte lidhje të ngushta me xhihadistët dhe liderët shqiptar të grupeve terroriste në Siri dhe Irak. Ai ishte në shërbim me financa për rekrutuesit e tyre në organizatën terroriste ISIS. Lexoni në faqen 5 tek Gazeta Zëri. Jemi ushtrim tani bashkë edhe gazetës Koeditore. Çollaku, nuk do të lejojmë kërkesa të reja për liberalizim. Ka nisur skanimi shkallës së përmbushjes së kritereve të fundit për liberalizimin e vizave. Ishte kryeartikulli i gazetës Koeditore, fundit në këtë pasqyrshtypi në këtë ndërhyrje të dytë orës 8, pam bashkë edhe një herë titull kryesor në faqet e para të gazetave. Eno Mira, linja shkon sërish për ju. Mirë, Isli, faleminderit. Ditë mbar. Edhe ty ditë mbar. Ne do të rikthehemi tani edhe do të shkojmë direkt në parkun e liçenit. Sepse kur bëhet fjalë për një rezistencë qytetare dhe ata bëhen bashk për të mos hequr dorë nga ideja se ndërtimi në mes të parkut liçenit i këndit të lojrave për fëmi është një shkatrim i parkut, me Elvira Sulejmanin, e cila gjendet këtë mëngjes me Elian Taninin, me Suzana Kurtallën, me Mirela Rukon dhe me Angela Çikopanon, të katër aktivistë të cilët thonë se do të vazhdojnë të qëndrojnë deri në fund, pavarësisht rezistencës dhe përballjes që po hasin edhe me individ jo të veshur me uniformë shtetërore, dhe Eliani këtë për shembull e ka shumë të freskët. Edlira, për ty. Mirëmëngjes Eno, mirëmëngjes Mira.
Atëre, nesër juve keni vendosur të keni një marshim. Pavarësisht se kryetari bashkisë jo më larg se ditën e djeshme ka dalë me një vendim të prerë që do të vazhdojë të zbatohet projekti, pavarësisht edhe le të themi vendimit që ka marrë kryeministri i vendit Zoti Rama, sërish juve do të marshoni. Pse Elia? Ne i ftojmë gjithë banorët, gjithë qytetarët e Tiranës, pa dallim logosh, ngjyrash, flamush, gjithë ata që kanë një fije shpresë për liçenin artificial, gjithë ata që kanë një gjendje shpirtërore dhe që kanë një nostalgji të vjetër për këtë vend, i ftojmë që nesër nga ora 11 të takohemi te Bashkia e Tiranës dhe të marshojmë gjithë për ta mbrojtur parkun e liçenit ose atë që i thon një kënd ose park lojrash, por që në të vërtetë nuk është as kënd as park lojrash, por është një hapësirë me beton që tashmë është hedhur në park. Ne kemi qenë në park prej 2 ditësh, jemi ende sot këtu dhe po të shikoni janë krijuar hapësira dhe rrugë me një sipërfaqe për 1 metër brenda parkut me beton. Betoni është hedhur në mënyrë emergjente, të shpejtë, në mënyrë të shëmtuar. Na kanë ushtruar dhunë ndaj nesh kur nuk i kemi lënë. Dje natën ne kemi vëzhguar që kanë ardhur makineri të ndryshme me hekura për të mbajtur betonin tjetër që do hidhet. Ndërkohë vazhdojnë të jenë aktivistët që mbrojnë nismën për publiken te vendi që pretendohet se do të ndërtohet parku dhe që do të jetë gati në datën 1 qershor. Cilat janë kushtet e aktivistëve dhe ndërkohë Angela, pse kundërshton ndërtimin e këtij parku? Në fund të fundit do të jetë për fëmijët. Shpreha kënd lojrash është shpreha më e bukur, do guxoja të thosha e dredhia më e bukur që ka përdorur bashkia me qytetarët e Tiranës. Tjeni të sigur që neve që jemi atje nuk jemi kundër një këndi lojrash, neve duham më shumë se kushdo tjetër që të ketë këndi lojrash për fëmijët, qoftë edhe në parkun e liçenit, por ashtu si çdohet. Problemi kryesor që ka ndodhur në gjithë këtë dhe mjegullnaja e propagandës së bashkisë ka mbuluar në sy të njerëzve, është se para ky projekt është me shkelje të rënda ligjore, me shkelje të kushtetutës shqiptare, me mungesë të plotë të transparencës. Nëse vërtet duan të bëjnë një këndi lojrash, pse nuk e bëjnë projektin publik? Pse nuk i pyesin qytetarët e Tiranës? Ajo që kërkojmë neve është e para ky projekt të pezullohet për shkak se ka shkelje ligjore, e dyta të ndalohet dhe të fillojë ashtu siç e kërkon ligji shqiptar. Ligji shqiptar kërkon që e para të kesh lejet mjedisore, VNM dhe leje të tjera, të cilat i mungojnë kryetarit të bashkisë aktualisht, dhe e dyta të bësh dëgjesa me publikun siç e kërkon Konventa e Arusit, e cila është ratifikuar me Shqipërinë. Që do të thotë, njerëzit janë të njoftuar se cili është projekti, projekti është publik, ata ftohen të diskutojnë, të thonë të mirat dhe të këqijat e tyre. Pse nuk e bën kryetari i bashkisë? Çfarë shihet mbas këtij projekti që vazhdon të mbahet i fshehtë? Na thuhet këndërrash dhe ne ende nuk e kemi parë projektin të plotë. Ne kërkojmë të pezullohet dhe të fillojë, nëse është vërtet një këndërrash, të fillojë ashtu siç duhet të fillojë. Në fakt zoti Veliaj, me sa di unë, në daljet e tij publike ka thënë që do të kishte një dialog me shoqërinë civile. Juve keni dialoguar, keni biseduar? Kryetari i Bashkisë Tiranës, të cilin uroj që të na dëgjojë në këtë moment, duke i bërë dhe thirrjen e fundit që të paktën të ndaloj punimet dhe ne të ulemi të dialogojmë me të dhe për ta parë edhe një herë projektin ose për të ndryshuar diçka. Ndryshe ne do të vazhdojmë protestat në mënyrë masive. Po të keni dëgjuar deklaratat e tij në datën 14 mars për ditën e verës, ai ka thënë që kur të bëjmë sheshin Skënderbej, ne do të bëjmë transparencë dhe do bëjmë dëgjesa me publikun prej 2 muajsh ose 2 muaj e gjys. Ne kemi kërkuar po të njëjtën gjë edhe për parkun e liçenit që nuk është bërë. Dje në darkë kanë vendosur disa lodra plastike brenda parkut, ndoshta për t'i përdorur ndaj protestës sonë nesër në orën 11 nga bashkia në park. Nëse marshimi nga ana juaj do të jetë paqësor, kemi parë që nuk kanë qenë pa incidente të gjitha le të themi nismat që juve keni ndërmarrë. Shikoni në çfarë situatë të shpifur jetojmë. Ne po flasim këtu dhe hyn makinat në park, ndërkohë që ka 120.000 gjëra në park që nuk shkojnë. Protestat tona kanë qenë gjithmonë paqësore. Jo më larg se pardje, unë dhe disa të tjerë jemi dhunuar nga pronarët që kanë sjellur skelat në park, ndërkohë ishin që janë këta po këta njerëz që kanë dalë me kryetarin e bashkisë në foto për gjërat e tyre. Është një situatë jo e këndshme për qytetin. Ne nuk kemi bërë kur protesta siç na kanë thënë dhe siç kanë dashur të na quajnë vandal, delirant, kacavjerës. Se nuk keni kundërshtuar më parë Elian? Sepse ndërtime në fakt në parkun e liçenit janë bërë gjithmonë. Vazhdojnë të bëhen. Ne që flasit dhe Suzi,
Okej, okay, atëherë besoj që jeni ndjeni për protestat që janë bërë vitin e kaluar. Shumë kohë vazhdimisht, domethënë çdo javë bënim nga një protestë për ndërtimin që do bëjë te diga. Kjo do të thotë që nuk është hera e parë që kundërshtojmë dhe jo e fundit sigurisht. Jemi vazhdimisht, kemi kundërshtuar vazhdimisht çdo padrejtësi që është bërë. Edlira, jo për kauzën e ndërtimeve, po çdo lloj kauze. Edlira, ne dëgjohemi? Po e no. Dhe për pasi u kuptua një kuptim që do të ketë një marshim edhe ka një aksion të radhës atyre që kanë pretendime në rastin konkret Elianit edhe të gjithë atyre që mbështesin këtë kauzë. Unë kam vetëm një pyetje o për Elianin o për Angelën, le të më përgjigjet kush të dojë nga të dy. Dhe kjo është e fundit. Natyrisht që është e nevojshme siç e thatë që të kishit një përballje me institucionet dhe të ishte dëgjesa publike si një formë për të përballur me projektin që ka bashkia edhe ju për pretendimet që keni. Pse hikët ju nga mbledhja e këshillit bashkiak, për cilën arsye, kur u vendos kryetari i bashkisë, nën kryetari i bashkisë përballë jush? Pra kur kishit gjithë mundësinë për të folur dhe për dialoguar, pse e lat mbledhjen, për çfarë arsye? Eno, nëse e keni parë videon e cila në fakt ka qarkulluar e cunguar në shumë pak media, ne kemi hidhur videon e plot, vazhdojmë ta bëjmë të qartë që parku po prishet dhe po ndërtohet këndilorave në shkelje ligjore. Në kushtet e shkeljes ligjore, ne nuk mund të ulemi dhe të bisedojmë për çështje teknike me njerëz që po shkelin ligjin. Vazhdojmë të kërkojmë pezullimin e punimeve dhe rifillimin e procesit si kundër e kërkon ligji dhe kushtetuta shqiptare. A ishte vendi, Angela, për t'ja thënë të gjitha këto autoriteteve? Nën kryetari i bashkisë është një autoritet, t'ja thoshit në sy të gjitha çka kemi vështirë? Ja kemi thënë që të gjitha, i është dorëzuar deklarata nga Nisma Publiken, i është lexuar deklarata nga Nisma Publiken, me gjithë ligjet që kanë shkelur, me gjithë procesin që duhet jetë i qartë, janë që të gjitha të qarta. Nëse ti dëgjon lart e poshtë në media që neve kemi përshtetje, ju kërkoni dialog, ka një gjë. Kërkoni një lloj dialogu dhe dialogu bojkotohet me pretendime panisur. Nuk mund të diskutoj me njerëz që shkelin ligjin. Ju lutem na mirëkuptoni, ne duam të zbatohet ligji shqiptar. Kaq e vështirë është kjo. Angela, pa nuk zgjidhen këto gjëra me diskutim dhe jo me përleshje? Po ne nuk kemi bërë përleshje, ju, mira, juve jeni të qartë. Ku është e keqja që të shkoni dhe të diskutoni? Vajtëm se ndoshta mund ta bindni kryetarin e bashkisë me argumentat tuaj. Kompetencat, policia bashkiake rrau aktivistët. Po padyshim i kemi parë të gjitha pamjet, po that që doni dialog, më pas ne nuk dialogojmë, si zgjidhen gjërat pa dialog? Ne nuk dialogojmë në kushtet kur nuk janë ndërprer punimet e parkut liçenit. Për sa kohë punimet vazhdojnë? Ky është kushti juaj, domethënë. Okej. Shkelje ligjore. Ju mendoni që duhet bisedojmë me njerëz që po shkelin ligjin? Të dialogojmë për shkeljet ligjore? Qartë, pretendimet janë... Më falni, është pretendimi i parë qytetar, si qytetar të gjithë kërkojmë zbatimin e ligjit. Pa diskutim. Qoftë edhe në kushtet e shtetit. Ndaj ne vendosëm po ashtu me kolegen Elira Sulejmani që t'u jepnim hapësirën për t'u dëgjuar dhe për të folur, sepse pretendimet tuaja, po ashtu si kundër pretendimet e autoriteteve vendore janë gjithmonë aty për t'i gjykuar publiku. Faleminderit. Faleminderit. Në këtë moment të Wake Up do ta zhdramatizojmë disi edhe situatën dhe tensionin, do të flasim për prodhimet e artizanatit, prodhime shumë të veçanta, disa prej tyre i kemi këtu në studio dhe me kamerën do t'i shohim, janë materiale shumë të shtrenjta në fakt, shumë të bukura, të veçanta për dhurata. Është bërë një ankand i produkteve, është traditë tashmë, por ne do të flasim me Ardita Bonatin, është drejtoresha e Agjencisë së Nxitjes së Biznesit Social, dhe Elira Sula, artizane. Mirëmëngjes, mirë se erdhët në Wake Up. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes, zonja. Mirëmëngjes. Mirë tha materialet shtrenjta. Ja, rali... shumë kjo. Realisht, ju na thoni që përveç mundit, dedikimit, okay, dëshirës... është një logo e emrash, çifti. Shumë bukur. Pra mundit, dëshirës, dedikimit që ju i jepni, është e rëndësishme dhe kualiteti dhe materiali. Pikërisht, Eno, ne këtë jemi munduar të promovojmë dhe ta përmisojmë vitet e fundit. Është viti 3 që Agjencia Publike e Biznesit Social zhvillon Ankandin, tashmë është bërë një ekskluzivitet. Shikojmë që nga vitin në vit ka rritet interesi, ka më shumë të ftuar, ka më shumë nga ato që duan të blejnë. Dhe tek ankandi fundit, një nga produktet që kishte më shumë sukses dhe që, si thua, kishte konkurencë midis vlerësve, ishte edhe produkti i Elirës, ishte një elek, nuk është ky sigurisht sepse eleku që ishte në kornizë dushi dhe zotria e mori me vete, por është një afërsisht me motive dhe detajet specifike do t'i zbërthej Elirave. Tani si me çmimin që është bërë, po. Është kuriozitet çmimi sa u shiti eleku. Magjik kishte 10.000 lekë tëre, ja? Dhe jeleku u shit për 25.000 lekë.
Të reja. Të reja. Pra kishte shumë konkurrencë. Mbi vlerën shkoi 150% mbi vlerën fillestare. Për shembull, kjo që është simbolet e një çifti. Një çifti. Është me fije ari? Me fije ari. Dhe sa kushton? I qëndisur në mënyrë artizanale, teknikat e përdorura në atë janë siç ne qëndisim një lekët, kemi qëndisur dhe dy gërmat e një çifti, të cilët çfarë gërmash mund të jenë se unë nuk e kuptoj fare. Esa. Esa. Do i dëshiroje që janë esa? Jo. Jo. Gjithse po. Esa. E, okay, se, po për momentin. Në fakt, ne mundohemi që vërtet ne jemi marrë me rindërimin. Tashi unë do ta kisha ngatruar edhe me inicialet e tua, të emrit dhe mbiemrit. Po, edhe me inicialet e mia. Elvira. Edhe çiftet kur porosisin ose edhe bebet që lindin, edhe logo familje, pse jo, për porosisin të tilla gjëra. Por që edhe vendosja e pjesëve të veshjes në korniza është besoj një ide shumë e mirë për faktin sepse përqafohet nga gjithë njerëz të cilët duan ta kenë pjesë në familjen e tyre. Se mendoj që përgjithsisht janë të huajt ata që preferojnë të vinë dhe të blejnë prodhime të artizanatit të vendas, të bëjnë dhuratë më shumë se sa ne vetë. Sepse të huajt janë ata që si thua lëvizin dhe bëjnë dhurata më shumë. Pra shkojnë shpesh në të huajt që punojnë në një vend i caktuar dhe çojnë atje. Marrin dëshmi e kanë, por këtë ankand kemi pas gjys për gjys. Pra produktet e ankandit, 7 produkte kishim që ushitën, ishin vlerësit gjysmë shqiptar dhe gjysmë të huaj. Femra, pra kemi sigurisht janë femra, apo jo, ishin meshkuj. Personi që blevi tablon e lirës ishte një djalë, rreth 28 vjeç, 30 vjeç, dhe ishte në konkurrencë me një zonjë. Zonja ishte bashkë me bakshortin dhe deri në fund e fitoi djali. Dhe ajo është shqiptare, pra të dy ishin shqiptar. Dhe ajo çka tha Eno është që neve këmbgulim tek cilësia, sepse siç e shikoni cilësia është ajo që e shet produktin dhe e bën më të vlefshëm dhe më ku i gjeni materialet? Dhe janë të kushtuese? Në fakt, artizanati është një pjesë e veçantë dhe jo shumë e përhapur për t'i gjetur shumë kollaj dhe materialet të cilat ti përdor. Por përpunimi i tyre, gjetja fillestare e fijeve, pastaj ato përpunohen me dorë dhe sillen në gajtan në formën e filigramit për t'i qëndisur, dhe kjo është një proces i tërë pastaj për të ardhur tek mbarimi i qëndisjes apo tek kornizat e gjitha këto. Fijet faktikisht importohen, ndërsa përpunimi pastaj i fijes bëhet brenda në Shqipëri në ateljen ton, të gjithë proceset e ndërtimit të veshjes bëhet brenda ateljes. Ne kemi krahas familjes time që unë mundohem që nuk dua ta quaj kurrë këtë punë që bëj, nuk dua ta quaj asnjëherë biznes. Kjo është punë kulturore dhe po ta marrësh si biznes, kurrë nuk mund të dalësh me fitime siç duhet. Mirë po, duke qenë sepse ne duam edhe ta trashëgojmë si zanat, edhe të punësojmë disa gratë të tjera, kemi punësuar, kanë dhe 10 gratë të tjera të punësuara. Kjo ndihmon krahas me ndihmon dhe familjet e tjera për të mbajtur. Sa është paga e një gruaje që bën artizanat? Në fakt, kjo është vështirësia të cilën sot përballet artizanati. Personat që punojnë, që merren me artizanat, ato quhen artista. Dhe ti paguash të vështirë të thurësh që ti paguash me pagën minimale që ndodhet në Shqipëri, me pagën e një rrobaqeçësie për mua është krim. Por mundësi për t'i paguar ato janë shumë të pakta. Nëse në këtë punë, duhet merri dhe një mbrojtje subvencione fare. Në fakt në bashkëpunim me agjencinë e nxitjes së biznesit social, këto pjesë na ndihmojnë në paraqitjen e ankandeve krahas asaj aty një produkt ushit dhe unë nuk mund të them se ndihmojnë nga ana financiare. Por e para nga ana morale për të na treguar ne duke pasur se ai produkt pati dhe përplasje për ta marrë çdo njëri për vete, ai produkt ka një do të ketë një gjerësi në treg, më fjalë do të ketë një përthithje të mirë në treg dhe kjo na kënaqë para. Kopjet janë dyta, kopjet janë unike. Unë desha një ndërhyrje po, patjetër. Janë unike, pra është një. Kopjet e ankandit, produktet që janë ankand janë unike. Është vetëm një. Se fakt shumë funksionon ankandi me kopje unike. Shumë funksionon ankandi dhe ne të përgatitem me muaj përpara kemi dhe stilistë dizajnerët ton disa vajza që ishin në sallë që punojnë ngjitur me artizanët për t'i udhëzuar se si duhet ta bëjnë produktin dhe si duhet të jetë cilësor dhe unik. Artizanët në Kruj, në Gjirokastër, në Shkodër, në Zadrim, domethënë kanë një lloj shqetësimi i cili për te faktit që është direkt lidhet me punën e tyre, ka të bëjë edhe me mënyrën se si traktohen këto materiale. E di që një pjesë e mirë e elementëve të artizanatit sot po kthehen industrial. Jo më artizan me punë dorë. Me të gjithë marrin e kopjojnë dhe mundohen ta kthejnë në mënyrë industriale. Sa ju shqetëson kjo? Ka shumë dhe materiale që ne i mendojmë që janë autentike tona, po vinë nga Kina, fjala vjen për shkak.
Atëherë neve si agjenci nga fokuset kryesor që bëjmë të pjesa e artizan dhe artizanatit është pikrisht për cilja mbajtja e traditës e vlerave dhe puna me dorë, pra handmade, jo të marim dhe të kopjojmë dhe të... Dhe në qofë se shif një panajirin dhe ekspozitën që ishte, ne i seleksionojmë, pra nuk pranojmë këto kopjet ose të prodhuara ose të rikopjuara. Vëtët e tua pra, hamsa kush... janë një handmade shqiptare? Jo, këto janë të blera. Janë të blera jashtë. Simbolika e hebrejve. Janë të blera jashtë, është Dora e Fatimës. Dora e Fatimës. Kam edhe shqiptare shumë, sot nuk i kam vënë. Por ajo çka doja të thoja, agjencia është sepse folëm për lëndën e parë. Edlirak deri tani është mbështetur te pjesa e marketingut, e produktit e panajireve. Ndërsa djali që fitoi me që shiti produktin e pirografisë dhe dy vajzat e tjera që kishin setin e ambazhurit me, janë pjesë e kurseve të trajnimit që agjencia ka bërë. Pra krahas mjeshtrave ka vënë 10 nxënës që kanë punuar kanë mjeshtrave për 6 muaj dhe tani ato janë punësuar dhe kanë dalë më vete në ateljet e veta të vogla, kuptohet. Vetë punësuar dhe kanë punësuar dhe motrën në rastin e dy vajzave apo shokët, rasti Arditit që kishte tablon e pirografisë. Të gjithë këto të tjerët, pra pirografia, të zgjahu në pëlhur, të zgjahu në qilim, lënda par vjen dhe është shqiptare. Pra gjindet në tregun shqiptar dhe agjensia bashkë me UNDP-n dhe me qeverinë zviceriane ka mundësuar blerjen e një makinerie në Shkodër që bën përpunimin dhe leshit të lëndës par për këto teknika që përmendëm më parë. Plus dhe puna ime e rindërtimit të veshës ka shumë lëndë të parë dhe vëndase, si që janë shajaku, si që janë qeleshet, që është komplet edhe materiali fillestar, me fjalë lënda e parë është vëndase, por edhe përpunimi i disa pejnëve pambuk, edhe ato fillojnë çuke përpunimi i parë, çuke lyerje tyre, formimi i gajtanëve, gjitha janë edhe këto janë vëndase. Faleminderit zonja. Shumë faleminderit. Faleminderit. Mund të qëndroni me ne ndërkohë që do të shohim profilin e Jusufit. Është një 59 vjeçar, i veshur me kostum popullor që ka tërhequr vëmendjen e kamerës së Wake Up në një nga stetat e Pallatit të Kongreseve, ka gjithë jetën që bën ato llullat e veçanta. Është cigarishtet edhe ndiqeni. Çibukat, shihni. Në katin e dytë të Pallatit të Kongreseve në panairin e Drurit, të bie në sy stenda e Jusuf Skënderit. Pinjolli të familjes Tirana se Skënderi, e cila për më shumë se 100 vjet ka bërë cigarishte prej Druri. 59 vjeçari, i veshur me kostum popullor, është një burr plot energji dhe plot humor. Ai na tregon se si e nisi zanatin e pipave kur ishte ende një fëmijë i vogël. Ditë që ka shkolla lëshmi çik me top edhe atë kemi pa mësoj këtë zanot se xhaketa ka xhep fallco këtu edhe ta kesh. Kjo është 1000% e vërtetë, domethënë kjo fjalë e tij doli realitet. Reforma nga jo pun që isha unë 2001 në shkurtova, do më dhënë, i ka shkuputa dhe mora me këtë artë të bukur. Ish mësuesi i degës së këpucaris punon akoma me mjete primitive, të cilat ja ka trashëguar i ati dhe gjyshiti. Me gjithse është shekulli 21, a i nuk ka ndërmend të bëjt që buk me mjete moderne. Ky quhet trapan, no, shumë primitiv, o shi shekulli kalu, ka punu gjyshi, ka punu i matë, një 20 vjetë në artisi kemi gjeni. Edhe sot po punojmë e përdorun. O shumë primitiv, s'ka nevojë për korrent, për energji elektrike tjera. Edhe njerëzit shohin, çfarë bëu këmo, çfarë bëu? Ej, po punoj, çfarë punon aty? Ja po bëj hapin e vrimave të këtyre. Pra, jo vetëm për të shohur, por të shohim njerëzit konkretisht si punohet. Mjeshtri i pipave na rrëfen me humor se i duhet të punojnë në ambientin e shtëpisë, ku pluhuri i drurit të shqopës ndonjëherë përhapet kudo. Kur o vap, punojnë nën hijen e pirgullës së rrushit. Kur është ftofti madh, futem rënë në kuzhinë, zihemi me grum, na bën e pis e tjera gjona. Të dy kalamoj dunin nxorra, domethënë me këto krah me fakultet. E ke vërtet zili Jusufin, teksa flet me pasion për dorën e fundit që u jep cigarishteve, të cilat i punon me mjeshtërinë e trashëguar në katër breza. Tu ne shumë përdorim kuqen, zezën, duke nis nga tradita kombit, flamurit, kuqen zi, oj oj, edhe pak jeshile. Jusuf, ju visheni gjithmonë me kostum popullor? Po kjo është tamam bukuria jonë, se thonë, si që ka vesh kjo si katunar me qeleshe, kështu, jo, jo, kjo është tradita shqiptare. Përveç prodhimit të pipave, ai ka pasuruar traditën e punimeve me lloje të tjera,
A i shfaqato vetëm në panahire, si dhe furnizon të gjitha dyqanet e suvenireve. Por e veçanta e zanatit të ti mbetet te krijimi i pipave. Amani Sufi nuk u ka shpëtuar kritikve si nxitës i duan pirjes, por ai thot se lullat e ti i ndimojnë një veseli të mos dëmtohet plotësisht nga e duan pirja. Ka temperaturë të lartë, flaka që digjet, ky tymi është i nxehtë që kalon tani, e po duri ka veti që e ftof. Po ta shikosh këtë me një mjet tel toll, se çfarë mbetet këtu mrena? Ajo nikotina e zezë, thua aman është çfarë piun, u bën dy. Thua ti, po pse duhet ta pish cigaren këtu aty pas te pelinë? Po në qoftë se ti shoku nuk e lejon të cigaren në shtëpi, e që ti jash drejtares, dalë ti, se është e gjatë. E kështu i Sufi na tregon se do të vazhdoj të bëj pipa edhe për vitet në vazhdim, duke u kujdesur që këtë zanat të bukur ta mësojnë edhe fëmijët e tij. Zanati i tij i parë, domethënë ai me diplomë që po doi i rikthehet, që është rikthyer, është piktura. Piktura edhe një formë ose derivime të pikturës, të cilat janë piktura të bëra në një kohë të shkurtër, jo piktura të cilat ndoshta të marrin gjithë ditën, sepse quhet piktura e madhe, ose piktura e Chagall, ose piktura e Munch, ose piktura e Kandinskit. Ai është Florian Binaj. Mëngjesi. Mëngjesi. Ti dhe Botticelli. Asociacioni që bëri mirë ata. Me Edi Rama, një gjithmonë, një gjatë, të ashin në gjdo detaj. Kjo është një rasti... Një rastësi... Një koincidencë aqe madhe, se që është koincidenca që të dy kemi studuar pa për pikturë. Po, pra, pa. Ti e imiton shumë mirë, jeni gjatë, keni sens humore. Tani vetëm ti mbetet bëhesh ti kryeministër, bëhet edhe ai aktor. Kaq. Qofse qeveritë vazhdojnë të jenë si këto që janë. Okej, po do flasim sot për Edi Ramën, se vërtet jam kurioze të njoh Flor Binajin dhe teleshikuesit ta njohin si piktor. Le ta nisim me. Flasim seriozisht. Le ta nisim me atë që në fakt e ka bër Florin deri këtu, njëkohësisht do duhet na bashkohet edhe kuratori. Kolegët e programit ngjisin edhe kuratorin i cili ka ardhur bashkë me Florin. Na bashkohet në studio. Ekspozita që më në fund ekspozita u hap. Do thënë, sa vite kemi në të dy që njemi? Ne kemi rreth 12-13 vite. Dhe vazhdimisht më fletë që nga koha shkollës për një ekspozit, që jashtë kontekstit shkollës dhe diplomimi, do duhet vinte që më në fund erdi. Po, unë... Do thënë, më shpejtu bërë me vajzë, se sa erdi se me ekspozit. Se me ekspozit. Në drejtën, sa do që kemi, kam bërë shumë punë gjatë gjithë këtyre viteve, vajzë është kryeve pra ime e pa diskutushme. Por, kjo erdi si pasoj, sepse dhe zi tyre viteve portokallit nuk dilë të koha qoftë për pikturuar që për vizatuar dhe kur rri shumë ko pa vizatuar duke cikur kur ullesh vizatosh dhe cikur shef dorën e i tjetëri që pikturuar ose vizaton në emril tatë. Edhe ndje shumë keqë, edhe ta bashkë gjithmonë të ngrotë, të ngrotë, të ngrotë. Dhe erdi moment që e vetë me a kohë që unë kisha, isha o ditve djela që ndohet flia, ose ditve të ejte që ne bërim ledzimin e gjithë materialeve, dhe aty kisha kohë. Dhe aty ka filluar gjithë. Ja një tjetër koincidencë. Pra në kohën e mbledhjeve, ti vizaton, pra ti skicon, po. Ti ndërton imazhe në letër, të cilat mund të jenë gjithmonë letra skenaresh. Letra e skaletës së portokallis. Dhe kjo ka ardhur që në 2008-ën, dhe në 2010-ën, unë s'kam vizatu po thuj se fare. Një dy vjeqarë dhe u bona shumë keqë. Ai që është piktor e kupton të gjë. U bëra shumë keqë dhe fillova të kërkoja ato kozat e vogla, ku mund gjeja që të vizatoja. Dhe e ilëtja ishe vetë nga ditë. Është instik piktura? Është diçka që do s'do ti, është si puna, se po marri shumë banale, si puna hajdutit. Nuk rrit do të pa kap lej gjo me dorë. Edhe piktura... Jo, ti e përshkove shumë mirë. Edhe piktura nuk rrit do të pa hedhë diçka. Handuart. Të handuart. Unë të kuptoj shumë mirë, kur rri me një piktore, pa disutin që kupton të gjo me gjitha të. Më tregu vetëm për mënyrën se si kanë ardhë në ekspozit. Ja, mirë, shife, ku thot publicitet, skaleta... edhe figura, portrete. Mos janë personajët portokallisë, për shumë ndo njëri për tyre, bënë nga ta? Portokallia është ekspozita e dytë që duhet bëj, është gjithë stafi me karikatura. Ja, që karikatura, kjo ekspozit ka tre zhanre të ndryshme, pra janë komplet skaletat e portokallisë. Unë përshojë Nejden dhe Gjemin aty, Tefta Tashko Koqa. Që nga 2011-a, vizatime që nga 2011-a, skalet deri ditë e sotshme. Qëfar është arma jote më e fortë në pikturë? Portreti, apo pjesa e asaj që quhet
piktura impresioniste. Jo, nuk jam shumë ke impresioniste. Që t'lidhemi tek Chagall, tek Munch, Kandinsky. Jam më shumë tek realiteti, tek realizmi. Dhe edhe portretet i kam shumë për zemër dhe kam qenë i zoti që në fillimet e mia për portretet i kapja shumë karakter. Kur ke pikturuar për herë të parë? 2 vjeç në Kopësht. 2 vjeç po, në Kopësht. Në Kopësht dhe me thonë drejtën jam me fat sepse prindrit e mi vendosën që të ma ushqenin më shumë këtë talent. Çfarë pikturoje edukatore? Edukatoret. Unë nga që prindrit i kisha në punë, prisja gjithmonë, prisja gjithmonë që të vinin prindrit e mi të merrin dhe isha gjithmonë i fundit. Dhe një ditë bukur edukatorja ime kishte porositur mamën e shoqes tonë aty që ti priste flokët, rrinte që po rrinte. Domethënë, modeli i parë po, që është ofruar për modelën pikturë është edukatorja. Edukatorja, po. Përveç se gjatë gjithë ditës gjeja gjërat për të cilat doja t'i vizatoja, dhe aty ka fillu gjithë shka. Ama a i të njeh që nga koha e liceut, për nga koha e liceut ku ishte kjo dëshira për të qenë piktor, mund të ekspozojnë një punë në shkollë, por ama nga ana tjetër, ty të thriste dhe portokallia si një dëshirë për të zbuluar një talent edhe një profesion të ri, si që është aktrimi. A ishtë profesor i ytë, Klement Zoraqi, e kemi tani në telefon. Mëngjes, profesor. E para faleminderit që pranove të flasësh për Florin. E dyta, çfarë ndjesie ka një profesor kur dëgjon her pas here tani që ish studentët e vet hapin ekspozita? Ka një kuriozitet për të shkuar për t'i parë apo thjesht në vetë dije ja di dorën dhe je i sigurt që puna do të jetë mirë, fjala vjen? Ja, jam i sigurt sigurisht, sepse gjithë ajo punë që kemi bërë gjatë 4 viteve të krijon një siguri, por dhe kurioziteti është i madh, madje këta i radhe na befasoi Flori me një plotësi të krimtarisë në të gjitha zhanret, edhe sigurisht ato filizat e kësaj krimtarie i ka pasur që herë dhe i ka kultivuar në vazhdimësi, po kjo ekspozitë më befason sepse shumë e plotë, përmbledh në vetvete një sër gjinish edhe një sër pik vështrimesh të jetës, dhe mendoj që Flori në këtë fazë ka rritur një stat shumë interesant që gjithë shka që e rrethon atë, a i dëshiron dhe ka mundësi ta kthej në një shprehje artistike. Kjo më pëlqen, sepse kjo të regon që nuk ka vetëm aftësi thjesht teknike, por ka një bot artistike të sipër, që ndikohet nga çdo gjë që e rrethon në jetën e tij. Dhe kjo është për të vlerësuar. Okej, okay, profesor, faleminderit. Vetëm se para se ta mbyllësh, dua të di, a ke pas një punë që nuk të ka pëlqyer nga Flori në kohën e liceut? Dhe ja ke thënë që Karagjozliku. pas me sjelljen, jo me pikturën. Ja, po. Në fund, kur sigurisht edhe aftësitë e tij u rritën profesionale, pastaj ai e bënte shpejt e shpejt atë detyrën, e bënte mirë, e bënte shumë mirë, dhe pastaj na pengonte ne të tjerëve sepse fillonte nga shakat, edhe nuk na pengonte në punë. Kjo ishte vetë gjë. Mirë, profesor, faleminderit. Shpejt e shpejt bën tani pikturën. Urime. Faleminderit. Suksese. Ama, të zgjidhësh kurator të ekspozitës, tatuatorin më të mirë të rrafë. Mirëmëngjes. Faleminderit që erdhi. Mirëmëngjes. Se ke? Jo, e kam. Se ja, është kështu. E si ishte punoj me Florin? Ti kuroje ekspozitën dhe ti zgjidhe pikturat me zgjidh grupit punëve. Ishte e thjeshtë. Nuk ishte e vështirë. Jo. Pra nuk është se i ngele hatri nëse ti i përjashtoi një punë në raport me një punë tjetër. Jo, ne kemi kalu shumë gurë. Ishte argëtim. A do ishte bëf Flori një tatuator nëse do ishte piktor? E kemi diskutu dhe këtë gjithë trajbalizimet e jetës si të qohë sa një këneme këtë. Arti është i bukur. Me gjitha të dorën ja ka marrë, sa tatuaje ke provu në portokalli që ja ke bërë një pjesë e mirë të kolegve? Kam bërë shumë tatuazhe, por shumë, jo, me lapsë shumë, me lapsë. Imagino. Po, për Ledion, për kapën, personajën e kapën. Ja, bën gjithmonë ti tatuazhet. Gjithmonë. Te koka. Te koka, po. Ti nuk pushon fare, dhe kur ikën nga skena e portokallisë, kur duhet marrësh pak
frym dhe oksigen. Kjo është e bukur. Punon. Edhe kjo të mban adrenalin, sepse shumë punë janë bër nga ora 1 natës deri në 3 të mëngjesit për shkakun. Shumë punë nga këto këtu, ose shumë punë janë bër vetëm gjatë provave për 20 minuta deri në 40 minuta. Po më zë meraku për ty tani, kur pushon? Unë jam duke shtyrë kredinë gjumin 2005-s, akoma nuk jam shtyrë. E mendoj, megjithë kam advonesa se sa të shkon ty kredia, por Lutz, kur ja ke parë për herë të parë pikturat, çka ka një gjë që bën diferencën në imazh, në piktura, në skica nga tjerët, Florë? Do më përqenë njerëzit, si e kishtë edhe diskutimin me këtë gjumin e me kornu, me shplodhjen. Më përqenë njerëzit që janë gjithë kohës në punë, edhe ajo që më impresionoj më te për ishte ideja saj që kur gjithë janë duke pi kafe, gjithë janë duke relaxu, dikush vazhdon dhe bën diçka e cila në atë moment nuk ka vlerë, vlerën e merë më vonë. Kur e harron tavolinë, kur rikthesh prapë tek ajo letra. Dhe i gjë e tillë ishte edhe impakti i parë që më dha në skicat që i pash. Dhe fillova duke ja kërku me zorë, nisë edhe i tjetër, nisë edhe i tjetër, e ministe në WhatsApp. Një mipte me kursim të madh, dhe i sa ullëm i ditë dhe vendosëm si mund t'i ekspozonim këto dhe tjetë aji momenti paraleli punës, që njerëzit e kanë kotë vdekur, ose e quajnë një shplodhje. Ka pasur momente që si kurator do duhet t'i thoshe jo për ca vepra. Për ca skica, për ca piktura cilat unë zbesoj që në gjithë fondin që ke të gjitha janë ekspozuar. Përndaj është bërë për këtë do duhet thoja dhe janë dy detajet vogla që ndodhë diçka e tillë. Neve gjithmonë si shikus t'jashtëm shofim atë që na duket më korrekte si në anë vizuale, po dhe ashtu në teknik ose mënyrën e vetë si e shpreh. Kurse për personin që i bën duke menuar që është një kohë shtesë, diçka mund të ketë shumë më shumë vlerë sepse është lidhur me momentin, me personin që mund të ketë bosë skic, karikaturë, mund të jetë shumë e shpejtë. Kurse për të tjerët është çik më vështirë, ne mund ta neglizhojmë, themi jo, kjo s'duhet. Kishte kështu raste që ishin skica, të cilat mua më dukshin pak shumë, kishte më shumë tekst se sa vizatim, për shembull, po ishte e veçantë. Ishte e nevojshme që t'rrite, dhe kemi pasur edhe çfarë diskutimi. Ka kërkesa për t'i blerë tani pikturat, skicat, vizatimet? Më kanë pyetur shumë veta, a i ke nxjerr shitje? Po pra, jo. A ke bën një? Do t'i shesësh? Jo. Jo. Nuk shet asnjë pikturë. Jo. Ata që na dëgjojnë që duan blenë një pikturë, një vizatim nga Ferbinaj? Domethënë sot jo, tani ço. Po shitet koha e lirë nuk shitet. Kjo është diçka që po shitet. Koha e lirë nuk shitet. E cila koha e lirë kur kthehet në kohë produktive, merë vlerë, pëse nuk shqitet? Më shumë. Mendoj që dhe Flori anën e ekonomike ka të zgjidhur në i profil tjetër. Kjo besoj që duke qenë se shkoa lirë, lidhesh në mënyrë shpirtërore me ato veprat e tuja, dhe për momentin i donë. Mlidhen, dhe është e koleksioni jotë, cilin ti e donë atë vetës. Një rizuroni falë? Kam dhuruar shumë piktura, normalisht, kam dhuruar, po kur i dhuron, kur i bën për t'i dhuru, është tjetër gjë. Kur i bën për t'i pas për vetë, është tjetër gjë. Dhe kur i bën për t'i shit, është tjetër gjë. Ju e njihni historinë e Hartit mirë. Kush ishte piktori që i digjte pikturat e veta për t'u ngrohur një moment nga që ishte i varfër? Se s'po më kujtohet atë. Kur gjysëm fjalis, isha gati të thoja Max Velo. Pastaj... Kuj qera fjalla, tek Max Velo. Ai... çdo aktivitet kulturor në kryeqytet, qoftë edhe një ekspozicie jotja, unë jam shumë i sigurt që, për shembull, nëse s'ka ardhur do vita shoqi. Shpresoj të vita shoqi tek Villa Iron Brush, rruga Qemal Stafa, sa kalon Lincoln Center. Shumë bukur sa e paska dha afër shtëpisë. Në kuptimin, kush do të vita shoqi është tek rruga Qemal Stafa ekspozita. Po. Është një poster i madh që e ndërtuar në me sapo shoh, pra pjesa ekspozicionale në mjediset e një bari ku mundet që me një gotë në dorë me një gotë në dorë të shosh piktuar. A ishte zgjedhje rastësore kjo? Jo, që në fillim kur... Apo ishte me kast? Jo, që në fillim kur e vendosa të shpërngullim, se në fillim isha studion në blok, dhe vendosa të shpërngullim, doja diçka të ishe ndërtesë të cilat ishe pak multifunksionale. Qartë. Duke qenë se në fillim kisha kam akoma klient shumë të huj, edhe mendoha të bëja një hotel butik që të kisha dhe dhoma për guest people që vishin nga jashtë. Po ajo u zgjidh shumë kollaj me hotele të tjera, siç në vetë Majan Kurriz, dhe gjithë ambientet fillova duke i shfrytzuar me artin, duke i shpërndarë, një tjetër një dhomë ekspozitash, tip ekspozitori. Nuk e di Flori, duke parë lloj-lloj portrete, kam një kuriozitet si do ishe ti? Si do isha unë? Unë do doja shumë ta bëj një karikaturë time dhe Tenos në Wake Up.
Do shta herës tjetër që do i mistuar, do vi bashkë okay. Karikaturë. Ne do vetëm për karikaturën do të ftojmë. Po da kishe dorën poshtë tavolinës, do kishe fillu tash. Ama për gjithë ata që nuk e dinë, t'i japim një detaj të fundit. Flori është diplomuar për arkitekturë po ashtu. Jam diplomuar, kam mbaruar studimet, po endes jam diplomuar. A s'ke marrë diplomën? Po jo, sepse... Okay. Kur e ke ditën e diplomës? Nuk del koha e në 24 orë. Gjo, meresh me familjen, meresh me portokallin, meresh me skicat, pikturosh për ekspozit, ti shkosh deri në fund të shkollës arkitekturës, të kjo e fundit ke drejt që pas ke ngec, po. Sa më shpejt dhe këtë? Se ishte shtysa dhe për arkitekturën? Kur mbarova Akademinë e Arteve, nuk ndihesha si të shqiptëcum, mendova se licen e morëm shumë gjëra, mësuam shumë gjëra. Në akademi ishte ato që mësove lej këtu tash i prap, nuk është se mësuam gjëra të reja. Dhe kisha dëshirë të mësoja shumë gjëra të reja. Shumë vetëm kishin thënë mos i hyj fare akademis, hyj direkt arkitekturës. Thash, i hyna që i hyna ta mbaroj dhe ti hyj pastaj edhe arkitekturës. Po që më ka shërbyer shumë sepse shef botën në tjetër dimension komplet. Okay. Ishte me ne Flori Binaj, faleminderit. Ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi që të patëm këtu. Faleminderit. Kemi ardhur në fund programit. Gjithë ju urojmë që të kalojmë një fundjavë të mirë. Në fundjavë do të shihni portokallin, ju e dini, gjithmonë është Flori. Dhe të vini dhe të shihni edhe ekspozitën. Dhe ekspozitën. E kjo është paralel. Mjaft po ta shihni lutem si portret, e dini që aty është edhe ekspozita Florit. Ne ju urojmë gjithë që të kalojmë një fundjavë të mirë. Ju presim të hënon për të zgjuar sërish me njëri tjetrin në orën 7. Gjithë mirat. Fundjavë të qetë, koha premton diell. Mirupafshim, shihemi të hënon.